planin 1 miliard për deri vitin 2030. Sot jemi gjysmën pak më shumë se sa gjysma. I bie që kemi përshpejtim të eksporteve në një natyrë me një ritëm shumë fort. Tani, si ekonomiste, do thosha, unë disa elementë statistikor në tryez i kam të tillë që më qetësojnë për projeksionin. Pastaj vetëm statistika nuk na ndihmon. Po venisim njëherë nga statistika. Ne sot kemi sipërfaqe bujqësore diku tek 678.000 hektar, nga të cilat vetëm 40.5% është sot e prodhuar. Pra me 40.5% të sipërfaqes aktive ne kemi këtë prodhim të ri. Sigurisht mund të lindin shumë pyetje pse nuk e plotësojmë të gjithë. Kush do t'i punojë? Se është edhe një pyetje. Jo, kjo është e fundit. Kjo është e fundit. Do të thosha, do shkoj aty sepse shumë e rëndësishme, por le t'i marrim me radhë. E para duhet stimuli për të krijuar një incentiv që le të themi diferencën prej gati 60% ta mbjellësh. Dhe me çfarë ta mbjellësh? Sepse këtu e nisëm diskutimin. Domethënë, a duhet ne duhet të jemi të zgjuar kur kultivojmë? Dhe duhet të jemi zgjuar për ato produkte që na i thith tregu i brendshëm dhe tregu i jashtëm. Mbasi të kalojmë këtë, ne duhet të kuptojmë që segmentimi i tokës nuk na lejon. Ne skajshim nuk mund të bësh me 1 hektar rentabilitet. Dhe jo vetëm aq, po ne shikojmë kur ne refuzojmë për skemën e subvencioneve, edhe nga skemat aktuale, ne kemi refuzime. Dhe shpesh refuzimet vinë për arsye që kontrata e qiras mes pronarit të tokës dhe atij që po e punon nuk ekziston. Sa do i kemi lehtësuar ne barrën e dokumentacionit, se dhe lek nuk jepen pa letra, ne po mendojmë tani për vitin tjetër një instrument që të fusim përsërin loj bashkit, që ata të kenë një stimul për ta verifikuar kush është duke e punuar tokën, në mënyrë që në çdo rast, me që se këto janë skema një vjeçare, por në skemat e investimeve, kur nuk mund e shdot të bësh një verifikim nga pushteti vendor, sepse të duhet një kontrat 5 vjeçare për një skem investimi. Pra, nëse ne kemi 60% sipërfaqes toke, pa mbjell, ne duhet të kapërcejmë problemin e fragmentizimin, të mungesës kontratave, të kontratave të marrjes me qira po flasim, sepse pjesa më e madhe kësaj sipërfaqe është lehtësuar shumë me një kontratë thjesht, po, nuk përfiton. Po duhet të jetë vullneti dy palëve. Dhe nga ana tjetër, në qoftë se ekziston dhe vullneti për të mbjell, ekziston dhe dokumenti i të dy pronarëve, atij që e jep dhe ai që e punon, do duhet që nëse sipërfaqet janë të vogla, të shkojë dhe vullneti për të bashkuar, për të ulur kostet dhe për të futur mekanik bujqësor, sepse ne sot për arsye të këtyre problemeve apo vetëm incentivim. Unë mendoj që me ligje nuk bëhet bashkimi. E para besoj që duhet politikat tona të krijojnë incentivim për të tejkaluar një pjesë të këtyre problemeve, sepse asnjëra nga këto probleme kur lidhet me pronësinë e tokës nuk pritet që ta zgjidhë Ministria e Bujqësisë, por bashkimin e fermerëve, të cilët e kanë një dokument toke, po sipërfaqja është e vogël dhe nëse ju si fermer thoni, që fëse unë marë 100% skemës, e marë në momentin që më duhet, dhe marë një mas të rëndësishme për ullin e Kosovë, ku dokumenti është vetëm një kontrat e panotërizuar për në drejtorit tonë rajonale, pse mos bashkohem? Se unë nuk po bashkohet asë pronë, nuk po kërkohet asë kontrat shtes me noter, asë kosto shtes, dhe ne këtë vit, patën 322 grupe, të cilat, e morën skemën mbështetëse të parat, e morën 100% antarët, dhe patën vetëm një kontrat të depozituar tek agronomi i zonës apo veterineri i zonës. Kjo në ndihmon dhe për sigurinë ushqimore, sepse ne bëjmë shpërndarjen e burimeve njerëzore, dhe e dim kush është veterineri për 7 blegtorë dhe kush është agronomi për 4 fermerët për minimumet e sipërfaqeve. Por nuk është një proces i lehtë. Unë jam e kënaqur që e nisëm me 322 grupe, por ka gjithmonë rezistencë dhe është shumë e mirë kuptueshme. Unë nuk jam duke gjykuar gjë të tillë, por them, ligji i SBB-ve nuk funksionoi dhe nuk mund të funksionoj kur detyrimi i fermerëve është për bashkuar pronë. Edhe unë po tisha aktore, do kisha një stepis, do më kujton të kooperativën. Pra, kjo është një ndër problemet. Duhet të gjejmë një, ligji nuk është gjithçka. Ne po punojmë për një model që quhet contract farming, i cili bashkon në mënyrë horizontale, mund të bashkojë edhe 10.000 fermer. Në këtë marrëdhënie që thash, me një kontratë të panetërizuar. Dhe vertikale bashkon përpunuesin ose
hotelin ose eksportuesin ose të tre bashkë. Mm-hmm. Dhe kjo quhet contract farming, është integrated, se anglisht kemi ndoshta më kollaj këtë term, po nuk duhet t'i themi. Është një kontratë e cila i lidh në zinxhir vlere të gjithë aktorët dhe kjo kontratë kthehet për Ministrinë e Bujqësisë, kontrata e parë që respektohet për skema të të gjithë llojeve. Për subvencione, investime dhe akses